pasuri ka të mbledh shkurt, ka trokitur ndryshe për të gjithë të dashuruarit. Bora ka qenë dhurat e natyrës në këtë ditë të tyre. Dursi është zgjuar mëngjesin e kësaj të diele i mbështjell nga manteli i bardhë i Doborës, një fenomen që ndodh rrallë në qytetin bregdetar. Preshjet e Doborës kanë nisur mbrëmjen e djeshme dhe kanë vazhduar gjatë gjithë natës, duke bërë që këtë mëngjes qyteti të ishte i zbardhur plotësisht. Ora policore që kanë nisur në orën 20 të mbrëmjes deri në 6 të këtij mëngjesi nuk i ka dhënë shumë mundësi qytetarëve, veçanërisht fëmijëve, të shëtisin dhe të luajnë me borën. Ndërsa para ditën e sotme nuk kanë munguar foto dhe video në këtë pejzazh të veçantë dhe mbreslënës për Dursin. Parë që në Durrës po bie borë pas kaq shumë vitesh, po jemi duke u kënaqur shumë. Është dita ime e preferuar kur ka borë. Shumë bukur. Po gjithashtu shumë që u bie borë, edhe më motër e kimi unë blosë shumë në shëpun time. Edhe është shumë kënaqur shumë u bie borë. Kemi dalë shëtitje për të kënaqur, për të luajtur me borën. Është bora për herë të parë që bie në Durrës, bora e parë. Po kënaqemi, po luajmë, po argëtohemi. Është ditë shumë e bukur për ne. Në rrugë ka qenë e vështirë lëvizja si për këmbësorët ashtu edhe për automjetet. Nuk kanë munguar edhe rastet e rrëshqitjeve të këmbësorëve apo automjete që nuk kanë mundur të ndizen si pasojë temperaturave të ulta. Ndërkohë, mbrëmjen e djeshme punonjësit përkatës kanë hedhur kripë në rrugët kryesore të qytetit për të mundësuar lëvizjen e automjeteve. Sipas parashikimeve, moti i ftohtë me temperatura të ulta do të vazhdojë edhe në ditët në vim.